Përfacuosit lokal të sërbeve në verju në Kosovës të ansot se nuk do të bashpunojnë me shefin e delegacionit të sërbis në bisedimet me Kosovën, Borislav Stefanoviç, duke akuzuar atë përsi shtuot rezikim të interesave të sërbeve të verju të Kosovës dhe ndarit të tyre nga sërbia. Të premten e kaluar, sërbia vendosi njojën e vullave doganore të Kosovës në bisedimet e ndërmjëcuaran nga Bashkimi Evropianë. Autoritetet sërbe thanë se marveshja me asgjë nuk e paradjukon statusin e Kosovës, por opozita në Sërbi thekson se me të përfundimisht është përcaktuar kufirin dërmjet Kosovës e Sërbis. Marveshja është kritikuar ashpër edhe në Prishtin, dërsa përfaqësusit televizjes vetvendosje e cilësuan atës si vullosje të zbrapsjes e kryo minisit Ashim nga verju i Kosovës. Mbi 30 veprimtarë të kësaj lëvizjeje janë liruar sot pasi që ishin arrestuar të shtunën gjatë një aksioni proteste, kura ta hodhën domate mbi makine e shefës e delegacionit të Kosovës Edita Tahiri pas këthimit të saj nga bisedimet në Bruxelles. Kjo e fundit e cilësoj marveshën si një hap drejt njojës e Kosovës nga Serbia. Zbatimi i marveshës është thënë se do të filloj sa më parë që është e mundur, por nuk janë dhe në olësi rrëth të zbatimit të saj, duke pasur parasysh gjendje në verju e Kosovës të banuar me shumit sërbe ku nuk një institucionet e Kosovës. Zë vendës kryu i Kosovës, Lobodan Petrovic, tha sot se grupet ekstremiste po bojnë qmos që të mos zbatohet plani i decentralizimit të pushtetit që parashe krimin e komunës verjore të Mitrovicës. A i bëri këto komente në fillim të punimeve të konferences në dërkomtare për veqeverisën lokale, në të cilën u thase procesi decentralizimit është kryur me sukses përveç në verju në Kosovës. Shefi i zyrës civile në dërkomtare, Peter Fej, tha se themelimi komunës e rejtë Mitrovicës e verjut është një mundësi të cilën nuk duhet humbër. A i tha pas operacionit të 25 korikut, kur qeveria Kosovës ndërmori operacionin për vënjen në kontrol të vendkalimeve kufitare me Sërbin, a i jo duhet të bind banorët e verju të Mitrovicës për domës dëshmërin e decentralizimit të pushtetit. Gjendja në verju në Kosovës mbetet e tensionuar edhe pas zhvillimeve të fundit në atë zonë. Një pjestari policisë humbi jetën, dërsa u dësh një nga vendkalimet kufitare me Sërbin gjatë protestave të banorve sërb, kunder për pjekeve të Prishtinës për të vënë në kontrol vend kalimet kufitare me Sërbin, e cilja vazhdojnë të kunder ashpër ashtë pavarësin e Kosovës. Për zërin e Amerikës, Leonat Shejho, Prishtinë.